nga projektet e tua, duam që të na flasësh pak, po flisim pak më herët gjatë kohës që ti ke bretur botën barë me muzikën tënde për takuar edhe diasporën shqiptare. Kjo e ti që për shumë për jush është një situash pjesë e rëndësishme e karrierës dhe edhe e ushtrimit profesionit, do më thënë vajtja në diasporet kënduarit ati, po që po sillë të re? Me thënë të drejtën, kam dy projekte tani, shpeshek që deri në fund, në fillim të majt, a fundi majt, varet që do të shkem punët me videoklipet, mm-hmm. sepse audio sa po i kam baruar, do dhe një dy javë që të marrë edhe një këngë tjetër, një projekt tjetër që kam, janë dy këngë, një e kam bashkëpunim, okay. që s'u plasë të për moment, pra është një duet, nuk të regohet, është një këngë shumë e bukur, një këngëtar shumë interesant që është i mirë vërtet, edhe kam dhe një këngë tjetër, prap e kam vetëm. Mm-hmm. Është shumë këngë lozonjare dhe ajo, po shpesim që fansat ta pëlqejnë. Mm. Tani, nëse mund të të pyes, sepse këngët tuaj janë këngë, duhet them, që nuk janë të një stinë, pra ato kthehen në këngë, cilat luajnë në çdo fest apo mund të luajnë shumë koncerte apo bëjnë këngë dasma shumë të cilat element duhet të ketë një këngë që të fitojë këtë status të një këngë që të gjithë e dinë, të gjithë e luajnë. Po kënga një Napoleon po e quajnë thonjza. Shiko, kënga elementi i parë është teksti. Mhm. Ti mund të bësh muzikën shumë të bukur, po nëse nuk ke një tekst të bukur, nuk jep kuptim asaj këngë. Mhm. Siç është kënga Çekanana një vajzë të bukur. Pa. Ajo në vdes kur, dhe më dhënë, atë tekst këngë e kam për vetë. A, e dhe tekst shkruës, e kërë. Sinqerisht e kam për vetë, dhe... Nuk e që gjithë babaj dhe djembe, që ka në një vajzë të bukur. Dhe më dhënë, ke dhe djembe, por ke kënduar vajzë. Po, pëse jo. Po, ke edhe hitet të tjera, Altin. Si që është fjale e fundit të shlam të miras, duhet të letemi vetëm. Ti gjithmoni e një pik loti që kjo me sa diun është më e kërkuara, më e dëgjuara. E kam pasur shumë qef, gjithmon. Mos mi ndaj këngët e tjera, sepse edhe të tjera të bërë. Por kjo është preferenca jo, e ila dhe engjit. Të pëlqen ty, ajo shumë e bukur. Duke shumë se ti nise duke kënduar. A, do në pik në lotët të një? Në lotët. Do në pik në lotët të një. Dashka, dashka. Ti gjithmon je një pik loti, në gjënate kushtë soli, dhimje shpirtit kur nuk tretet, je një yllë që flendër dete, ndërtim bete. Ashtë më njësë. Jo, e shumë e rrëtë të tekme, më kemi qërë teme, po... Pra kuptojmë që ata që duan muzikën tënde sigurisht duan dhe tekstet e këngëve të tua. Absolutisht, absolutisht teksti është kënga.